Presidenti francez Emmanuel Macron në një dalje për mediat përgatiti francezët për atë që I pret në muajt e ardhshëm, duke theksuar fundin e bollëkut. Macron bëri firrje për një përpjekje kolektive ndërsa rekomandoi ministrat që të flisnin qartë dhe të drejtë për drejtë, pa I fshehur vështirësitë, nga Ukraina te thatësira e paprecedent, te vështirësitë e furnizimit me energji, momenti që po përjetojmë, duket I strukturuar nga një sër krizash serioze. Kjo është hera e dytë brenda pak ditësh që Macron ka shpallur kohë të vështira, të premten e kaluar për pushtimin rus në Ukrainë. Ai tha se do të na duhen të gjitha forcat tona për të përballuar epokën që po vjen, për të rezistuar pasigurive dhe fatkeqësive, duke pranuar të paguajmë çmimin për lirinë dhe vlerat tona. Frazat e Macron duket se përgatisin qeverinë dhe vendin për konfliktet sociale të javëve në vijim.